Gjevat Hajzeri, prej që ka filluar të banoj në lagjën e njohur si lagje Halel Kastratit në fshatin Frashër të Mitrovicës, po përballet me mungesë të energjisë elektrike. Hajzeri, që ishte njëri nga përfituesit e shtëpive, të cilat një muaj më parë u shpëndan nga komuna e Mitrovicës, ankohet se askush nuk po ju bën zgjidhje. Çetri joje në pa energji elektrike, pikësfore, orat si kanë pru, si kanë nxit, kablën kryesore se kanë nxit, trafa s'ka, po përballohem qysh po mund. Si Gjevati, situatën e njëjtë kanë edhe fëmijët e tij. Ka thonë si shpejti me në rregullu, po tash nuk dihet so zgota, ça zgota. Për këtë shkak, disa prej banorve, ani pse kanë pranuar qelsat e shtëpive, nuk po banojnë aty. I dorëzimit qelsave si na ka dhënë komuna, do me thonë, shkaktor është rima që si me ty banojnë vazhdimisht. Zyrtar të komunës së Mitrovicës thonë se familjeve të cilat ju janë darë shtëpit, kanë qenë në dieni para prakisht që do të përballen me këto probleme. Po sa i përket furnizimit me energji elektrike, ne i kemi njoftu dhe më thonë të gjithë përfitues aty në shtëpive se kemi me pas të lashe që ndoshta mundet me zgjatë një muaj ditë. Ani pse nga komuna thonë se zgjidhja do të duhej bërë brenda një muaji. Sipas kompanisë kontraktuar nga Keci, thonë se duhet së paku edhe 30 ditë deri në përfundim. Soj që mrena 30 ditëve, këtu shtëpijave që kanë me ubume, kanë me ufurnizu gjitha dhe kanë me pas furnizim energji elektrike. Në këtë lagje, një muaj më parë, janë përuruar 40 shtëpi nga komuna e Mitrovicës dhe shoqata jetimat e Ballkanit.